Ju përshëndes të gjithëve miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në zona 30. Do të nisim këtë emision ditën e sotme për të folur për një blerje në merkaton e janarit nga Radio Televizionit Shqiptar. Basketbolli Europian rikthehet në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar pasi Euroliga për 3 sezonet e arshme do t'jetë ekskluzivisht në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar me 2 ndeshjet kryesore të javës. Veprimtaria më prestigjioze e basketbollit kontinental të meshkujve, siç është Euroliga e basketbollit, ka tashmë Radio Televizionin Shqiptar si adresën e saj për të gjithë sportdashësit e basketbollit në vend. Kjo sepse transmetuesi publik ka siguruar të drejtat ekskluzive për 3 sezone të koshit kontinental të meshkujve dhe sportdashësit shqiptar mund të ndjekin atë çdo javë në ekranin e RTS Sport. Ndeshja kryesore që do të vijë pikërisht ditën e sotme është ajo mes Realit Madridit kryesues të Euroligës dhe Olympiakos, një përballje që është në fakt një përsëritje e Final Four-it të vitit të kaluar të sezonit ku e vë skuadrën greke përballë asaj spanjolle që është kampione në fuqi e kësaj veprimtarie. Natyrisht që Real Madridit vjen si favorite në këtë ndeshje pasi kryeson Euroligën me 19 fitore dhe ka pësuar vetëm 3 humbje, ndërsa Olympiakos ndiqet nga pas. Vjen në sfidën e sotme që do të sillet për sportdashësit drejt për drejt në ekranin e RTS Sport, duke nisur nga ora 20:45, mban vendin e 6 skuadra Olympiakosit me 12 fitore dhe 10 humbje të pësuara deri më tani në këtë sezon. Gjithsesi javët e ardhshme do të sillen të tjera sfida interesante për të kulmuar më pas me Final Four-in me 4 skuadrat që do duelojnë për titullin kampion të Euroligës gjatë këtij sezoni. Shkëputemi nga basketbolli dhe do ndalemi tek tema e ditës së sotme. Do të flasim me një kampion kuqezi i cili është gati për të ndhuruar emocione të tjera në kampionatin europian të Sofjes në peshngritje dhe në kampionatin botror për të siguruar pjesëmarrjen në Olimpiadë. Ndjekim se për kë bëhet fjalë. Shëndoqët nuk ka nevojë për fjalë, bëhet për kampionin Erkan Çerimaj, i cili unë kam në studio. Erkan, përshëndetje dhe mirë se erdhën në zona 30. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Erkan, dua ta nis se si shkoi viti 2023 për ty. 2023 ka qenë një vit i suksesshëm, do ta konsideroj, pasi duke filluar nga Europiani që u zhvillua në Armeni, ku futen në 5 më të mirët në Europë, duke bërë rezultatin më të mirë për të rritur nga gjithë kombëtarja, duke vazhduar me kampionatin botëror në Arabi, ku futa aty në 5 më të mirët në botë, edhe aty rezultatin më të mirë nga gjithë kombëtarja shqiptare, dhe duke pasuar me Grand Prix që u zhvillua në Katar, ku ishte pjesëmarrës nga gjithë bota dhe u renditej katërti në dy garësh. Pra të tre këto aktivitete arrita që të dalë të renditem 5 më të mirët e Europës, botës dhe të jem edhe më miri i kombëtarës për të rritur. Duke vazhduar kështu, si në 2022-shin që gjitha aktivitetet ndërkombëtare duke fillu nga Europiani që u zhvillu në Shqipëri që mora medalje arit si kampion Europë dhe lojrat mesetare në Algjeri, duke marrë medalje argjendi. Në dy vite rresht sportisti më mirë për të rritur në gjitha aktivitetet ndërkombëtare po flas. Në fakt, peshngritja është një sport elitar në Shqipëri, nga e cila kemi pritur shumë, kemi marrë, ndoshta dhe jo shumë përsa i përket Olimpiadës. Gjithsesi, pyetja që lind për këdo që po na ndjek në këto momente. Si ka mundësi që është hera e parë që peshngritja ende nuk ka një sportist kualifikuar në Olimpiad? Do shta ndrimi brezave? Po... Si e shpjegon Erkandi si sportist? Ka diçka të... Unë kam marrë pjesë në Pekin dhe në Tokio. Duke krahasuar Pekinin me Tokion, kanë qenë nga 3 grupe për peshë në Pekin, kurse në Tokio ishin një grup. Dhe nga 30 sportista për peshë ulen në 10. Dhe tash kemi një ulje të numrit të sportistave që marrin pjesë në Olimpiadë. Unë edhe me trajnerin e Gjermanisë që patan që u takuam në Katar, edhe Gjermania që është një superfuqi botërore, nuk kishte asnjë sportist të kualifikuar. Edhe tha trajneri që edhe ne përpara shumë viteve kemi shku me ekipet plota dhe me shumë sportista dhe efekti mendoj që është ulja e kuotave të pjesëmarrjes dhe nuk është një fenomen që na ka prek vetëm ne si shtet, është një fenomen që ka prek edhe shtetet tjera dhe shtete mund të marrë rastin Italisë
që në vitet... Edhe Italia më duket se nuk ka asnjë të kualifikuar. Jo, Italia ka kualifikum, po desha të dalë tek mënyra e... Si kanë arritë ato deri këtu, të kenë disa të kualifikuar, dhe ato kanë fillu 15 vite për para investimet për këtë ditë. Për peshkrenjtë? Dhe, po, për peshkrenjtë dhe kanë seleksionu elementet, kanë investu të kë sporti dhe normalisht kanë pa dhe rezultate. Dhe, Olimpiada është një aktivitet që merë pjesë gjithë bota dhe i ka sy gjithë bota atë. Dhe do në le investim më të malë, nuk mund të lehet çdo gjë në momentin e fundit, në qoftë se një sportist kualifikohet, unë do investoj, po në qoftë se nuk kualifikohet, nuk do investoj, nuk funksionon kështu. Funksionon që fillon qysh shumë vite përpara investimi dhe projekti për Olimpiadën. Ne akoma nuk kemi asnjë lloj momentalisht, nuk që flasim, nuk kemi një lloj që të thush një projekt ose diçka që suport për pjesën e Olimpiadës, po flas. Pra, ju mungon ky support? Unë po flas në total, ne, ndryshe nga Italia që fillon 15 vite për para, ne jemi tashi, jemi 5-6 muaj për para dhe... Ecim sot për nesër. Po, bëjmë llogarit, nuk mendojmë për nafat gjatë, nuk mendojmë për mas disa viteve. Dhe kjo pastaj vjen si rezultat. Ato shtetet që kanë investu shumë vite për para, marrin edhe frytet... Pse vjen kjo Erkan? Sepse në peshngritjen, siç e thashë, kemi sport elitar, nga një sport që presim shumë dhe kemi arritur rezultate të mira si në kampionatet europiane dhe kampionatet botërore. Pse nuk i japim rëndësinë e duhur këtij sporti? Nga se vjen kjo mungesë vëmendje? Po, atë pra thash, ideja është vëmendja është kur merr një rezultat, kur fiton diçka. Por duhet funksionojë ndryshe, duhet selekcionohet elementi, duhet ndjekur jo vetëm momenti që një sportist s'ka rëndësi se cili merr medalje europiane ose botërore, jo vetëm në moment të ketë vëmendje, do të thotë vëmendja që në momentin që vite përpara. Kështu funksionon tetet e fuqishme, nuk mund të funksionojmë në mënyrë sporadike. Doli një sportist ose nuk doli ose duhet të fillojmë vite përpara përgatitjen për Olimpiadë. Është edhe pak e çuditshme, duhet të thënë, sepse juve kur merrni medalje, ju ftojnë në për parada, në për shfaqje, në për eventet ndryshme, duke ju ngritur lartë e më pas ende asnjë mbështetje. Që na kanë ftu, është e vërtetë. Është dhe, pak paradoksale kjo gjë. Mbështetja është momentin që fiton, sepse ne kemi marrë mbështetje kur kemi fituar medalje, po unë po them diçka tjetër. Po them diçka tjetër që duhet filloj më përpara. Jo vetëm momentin kur pra, fiton. Pra duhet një projekt i mirëfillt. Po, duhet një projekt afatgjat. Jo vetëm në momentin që del kampion në Europë ose medalist botëror ose medalist i lojë mesetare, normalisht do kesh vëmendje, do kesh mbështetje. Sepse ke investu 10 vite ose 15 vite punë për të arritur për të qenë flamurin për të marrë medalje europiane dhe një talent, po flasim, kur e shef këtë rrugën e gjatë që është 10 vjet ose 15 vjet, mendohet ndoshta disa herë që fokusohet pastaj në prioritetet e tjera, sepse jo gjithë mund të rezistojnë për shumë vite për të arritur një rezultat, sepse sporti është sakrificë që të arrish të qesh flamurin përballë gjithë Evropës, të mposh të shtete si Rusia, Italia, Gjeorgjia dhe këto, është një sakrificë që do regjim, do vullnet, do mbështetje në familjes, gjithashtu dhe mbështetje në shtetit që ka qenë këto dy vitet e fundit janë rritur edhe shpërblimet edhe momentin që fiton vlerësohesh dhe kemi pasur vlerësime, po unë po them që atë pyetjen që mbanë si ka mundësi që s'kemi asnjë. Duhet këtë investim më tepër dhe vite përpara, jo në momentin e fundit. Nuk duhet lënë çdo gjë për momentin e fundit. Sepse ne jemi tash në janar dhe akoma s'ka filluar asnjë lloj përgatitje, asnjë lloj gjaje, domethënë është gjë lanë çdo gjë në mënyrë të lirë. Domthonë dorën tonë ne bajmë, shkojmë te fizioterapisti, shkojmë atje, gjitha domthonë pra janë gjitha me shpenzimet e tua. As nga federata normal. Nuk ka asnjë mbështetje, asnjë. Po ka federata ka bën ato punën e vet, po edhe federata duhet të ketë suport nga Komiteti Olimpik, nga ministria, nga gjitha duhet përderisa po flasim për lojra olimpike, duhet të jetë një përgatitje më serioze them unë. Që se do të flasim për të balafaqu me shtetit më të fuqishme në botë. E vërtet. Nuk mund të shkojmë të... është
si kampionatet europiane të futbollit ose kampionatet botërore, duhen shumë investim, edhe kjo olimpiada duhen shumë vëmendje, duhen shumë investim, nuk mund të lihet si çdo aktivitet tjetër. Mos ju a ka marrë vëmendje futbolli, kombëtarja? Po futbolli ka bën një punë shumë të mirë faktikisht me kualifikimin në europiane, është një sukses jashtëzakonshëm, edhe unë vet jam emocionuar shumë me gjithë golat që kanë bërë sportistat tonë të kombëtarësh, dhe këtë gjë e arrin sporti që gjithë kombin shqiptar, momentin që qohet flamuri, të paktën atë ditë njerëzit mendojnë pozitivisht. Momentin që arrin një rezultat siç kemi arritur në Kampionat Evropë edhe futbolli kualifikimin në European, njerëzit gëzohen me rezultatet dhe gëzohen me gjithë ato që arrin sportistët shqiptar në gjitha sportet. Erkant, unë e di që ti stërvitesh fort. A do të ishte një sprov, ndoshta e fundit e jotja për të kualifikuar në Olimpiadë? Dhe më pas do të më thuash ti nëse do të ishte e mundur apo jo zona medaljes. Kemi dy aktivitete, siç është Europiani i Sofjes në le të marrim me radhë. Në Bullgari. Europiani dhe le po përgatitemi le botror. Po përgatitemi për këtë aktivitet, shpresojmë që të arrijmë në zonën e medaljeve. Në Sofje. Le pastaj si kemi situatën. Kemi mirë e shoh me rezultatet e arritura në kampionat botror dhe në Grand Prix, aty luftojmë me tokën ushtare për vendin për treshen më të mirë. Dhe pastaj gara është e hapur sepse sporti siç dihet pra te bëhet për çdo vit europian, për çdo vit botror që të shikohet se kush do jetë fituesi i ri. Le ta bëjmë pak më të thjeshtë edhe për teleshikuesit. Erkandit vet. Çfarë i duhet për të kualifikuar në Olimpiadë? Aktualisht, kemi flasim? Kemi dy gara, siç e thash, kemi Europianin që zhvillohet në Sofje dhe Kupën e Botës. Po, në Sofje. Me duhet të bëj një duhet arrish të kualifikohesh në Olimpiadë. Duhet të bëj një rezultat siç bëra në botërorin e Uzbekistanit. Në peshën 73, pasi në Kupën e Botës do konkuroj në peshën 73 kg. Ky është synimi dhe duhet një rezultat për të futur në ato sportistat që pretendojnë për Olimpiadën, sepse ka një rankim dhe momentalisht unë jam i vetmi sportist që jam i rankuar, por duhet marr pikë prap për të futur aty në zonën e më të mirëve që pretendojnë. Pra duhet një top 3-she? Po, duhet një në Sofi, për shumë, po, themin, dy garësh, apo në shtytje shkëputje. Po, ka të bajnë edhe rezultati, edhe normalisht edhe kjo, Nikon, edhe më varë të rezultati këtu, pastaj edhe është edhe Kupa Botës, sepse nuk është e fundit kjo. Nuk është e fundit, janë dy evenimente, që ti pret të të kualifikohesh. Po. Sa përqindje je per kandit për në Olimpiadë? Ti vetë. Po, e di si është, unë e kam marrë pjesë në dy Olimpiada. E kam prej 2 Kjo do të ishte e treta po. Olimpiadën, po e kam prej 2008 dhe në Tokyo. Pavarësisht se edhe olimpiadat e tjera unë kisha marr pikë dhe kisha marrë kualifikimin dhe duke qenë pjesë kualifikimi dhe gjitha. Dhe nuk është se unë s'kam shkuar asnjëherë në olimpiadë, kam shkuar 2 herë dhe normalisht kjo do jetë hera e tretë. Në çopse për ta mbyllur karrierën. Në çopse do jetë do ta ketë shkruar Zoti me marr pjesë, do marr pjesë. Në çonse do jetë e shkruar, unë do bëj sa për shembull si e sheh, sa e sheh 50-50, e sheh 60-40 që do ikësh, ndoshta edhe më shumë, nuk e di. Përqindjet që jep ti vetes. Unë me syrin tim. Me ato që ti di. Me syrin tim, duke qenë se kam 2 vite që jam sportisti më i mirë për të rritur, unë e shoh që mundësit janë 80%, 90% për shku. Pastaj ky sport është e kam. Nuk ka që të paracaktume, si që thash. Le të shpresojmë absolutisht që të të kemi në Lojrat Olimpike të Paris 2024. Edhe në Tokyo shumë nuk e mendoshin që do mesha kualifikimin. Edhe e mora. Erkant, ka shumë, normale, ka shumë skeptik, ka shumë paragjykues, dhe me që jemi tek paragjykimi, sa ka ndikuar në karrierën tënde dhe ndoshta në këto vite, çështja e paragjykimit për shkak të dopingut? Po, ka qenë një çështje mjaft delikate, shumë e diskutueshme. Unë do flas për veti, pasi jam i ftuar si kampion në Europë dhe jo si drejtues federate.
Dhe duke qenë se kam një karrierë gjatë, 20 vite me medalje, si asnjë sportist tjetër, normalisht edhe pjesa e paragjykimeve dhe pjesëve të kësaj ka ndodhur, por unë edhe momentin që kam pas në 2012 që pata një moment vështërsie dhe kështu, arritja ta kaloj me sukses dhe rikthehem prap kampion Evropës. Dhe ky është një moment në jetë, mendoj unë që njeriu duhet të ngrehet edhe kur urzohet. Edhe përballë vështërsive, sepse jeta nuk është fushë me lule. Ka vështërsi, ka momente të vështira dhe këtu është treguesi i vullnetit, treguesi i kampionit që edhe përballë vështërsive të ti përballoj. Ne kemi arritur të mposhtim Rusinë, unë dhe Daniel Godelli në Izrael. Kam dalur në vend parë, Danieli në vend dytë, Rusi në vend tretë. Një superfuqi botërore në peshkrintje, duke pasur universitet peshkrintje që ne nuk e kemi dhe duke pasur sportistët më të mirë në botë. Pra çfarë do të thotë kjo? Njeriu kur ka dëshirën për të arritur majat e Europës dhe majat e botës, mjafton që të ketë endra dhe të ketë vullnetin dhe të punojë çdo ditë. Në fokus dhe pa edhe pse në çdo lloj karriere, çdo lloj fushë ka paragjykime. Çdo lloj fushë mendoj un ka si ke përjetuar ti ato paragjykime, ato momente. Te për të cikletshme, besoj për një sportist dhe për një kampion si ty. Ka qenë një moment i vështirë, faktikisht, dhe unë çdo ditë e kam kaluar në stërvitje dhe nuk e kam lanë vetin që të, më thanë, të bie moralisht. Dhe mezi kam shpritur ditën që ta vërtetoj dhe të fitoj shumë medalje tjera mrapa, momentit të vështirë dhe për të ngritur aty ku jam sot. Ka qenë një punë shumë e madhe, faktikisht, sepse të bësh 6 orë ndisë të rvijet, 8 orë ndisë të rvijet, do një vullnet njerëzit në përgjithësi me një orë që do në më bërë për qefë dhe nga herë nuk e qenë motivimin, ose një vrap nga liqeni, ose një gjiro që do në me majtë trupin formë dhe jo të bësh sportin e sporti jonë, sporti jonë e sporti ranë. Falë? Ke frikë se më spërsëritet prapë? Është kujdesi maksimal dhe nuk ka se kam ne loj frikët, asë në loj në momentin që kujdesesh, ne i bajmë kontrolë gjatë gjithë kohës, para një mujtë në kanë bërë kontrolë, gjatë gjithë vitit testohemi nga 20 herë, 30 herë, dhe nuk ka se momentin që kujdesesh, që të marrësh ato vitamina që lejohen, pa marrësisht edhe momentin që flasim ne, nuk është se ka një person që tjetë përgjesh për këtë punë, që tjetë i doktor dhe ta ketë ekipi. Nga ne, gjithë gjanë e kontrollojnë vetë. Gjithë cili sportist. A të rëndom psikologikisht, ndoshta edhe për të ushtruar sportin, ky kontrolli vazhdueshëm për çështjen e dopingut. Se është duket sikur është një formë presioni. Ne kemi firmos një kontratë që duhet përgjigjemi në çdo orar dhe në çdo moment. Ne mund kanë ardhur kontrollet edhe në 4:30 mëngjesit, nuk e kam thënë herë se fundja fundit çan ndryshimit ka për njerëzit se bën 100 kontrolla, se bën në momentin që e është detyra jonë, ne kemi për detyrë të i bajmë ato, si në mjes, si në darkë, si në qëfar të lojë orari, dhe nuk është se ka ne, unë jam i hapër në shdo moment për të bërë kontrolë dhe për deri sa kam arbyrë atë, kam arbyrë, nuk është se është ne i gjanë që të thush, është se të thush, ti dalë e bëj punën që bërë për ditë dhe a ditë që qëfar po bëj, punën ta në jetu këtë bërë, e vërtet, putan edhe ne punën Erkant, të gjitha këto gjëra, paragjykimet, çështja e kontrollit dopingut, ndoshta fjalët e këqija të njerëzve, sepse jo të gjithë thurin lavde për një person, ka dhe njerëz që flasin jo mirë për kampionët. Por të gjitha këto ti mbledhësh bashk, ndoshta të japin një shtysë më shumë për të shkuar drejt Paris 2024. Po gjatë karrierës time unë e kam vërtetu që unë kam dalë kampion e Europë 14 vjeç. Dhe kur kam dalë kampion e Europë 14 vjeç, gjithë
thoshin me humor mos e ke gjetë fjetë ato që dole kampion. Pastaj dola vitin tjetër, pastaj dola kampion botë 18 vjeç, pastaj kampion në Europë dhe kam aq shumë shumë medalje, sot jam në momentin se nuk kam çfarë të vërtetoj askujt. Edhe as nuk duhet të vërtetoj kujt diçka, sepse unë i kam arritë ato rezultate momentalisht, domethënë nuk ka asnjë sportist ato kaq vite që merr medalje dhe unë e bëj sportin për të ndëruar veten, për të ndëruar familjen, për të ndëruar kombin dhe për derisa unë kam mundësi ta bëj, është gjaja që unë e bëj me pasion dhe gjaja që më pëlqej më shumë me bë. Dhe për të bënë sport, në radhë parë duhet të jesh i shëndetshëm. Po më shumë se të tjerët. Vërtet. Sepse për të bënë 6 orë ditë stërvitje, jo gjithë mund ta bëjnë. Dhe në momentin që unë e bëj dhe futem mes 15 mirëve në botë, mes 15 mirëve në Europë dhe jam unë shoj se vitet sot aktualisht flasim. E ke shtuar ritmin? Po sot kam bërë vetëm para ditë një seancë rreth 2 orë gjys dhe në varësi të ditëve, domethënë ditë hane, ditë mërkure, ditë premte, nga 2 seanca shkon rreth ditë që kemi 2 seanca ditë shkon 6 orë, ditë që kemi një seancë shkon 2 orë, 3 orë dhe në varësi të kësaj. E kam dhënë kam besim shumë që si ti pse jo dhe Brikeni do të shkoni në Paris 2024 me punën dhe me dëshirën dhe forcën që keni për të arritur pse jo rezultate të mira. Por pyetja ime fundit është tashmë që ti dhe Brikeni jeni drejt fundit karrierës dhe ndoshta këto janë lojrat olimpike të fundit për ju. Si e sheh të ardhmen e sportit peshngritjes? A sheh një të ardhme? A ka Shikua, a ka një të ardhme të ndritur, apo është të zbet? Do t'jap një përgjigje herë në radhë parë për fundin edhe për fillimin. Për derisa Allahun dhe Brikeni futemi në 15.000 dhe 17.000 në botë, momentalisht Shqipëria nuk e ka luksin që të thoj që dhe me thanë këto, me që i futen 5 se ne po shofim në sportet tjera, ne po marrim nga shtetet tjera sportista, sepse s'kemi sportista. Dhe kur futet një sportist në 15 botë, po e konsiderojmë si sukses të jashtëzakonshëm, që është i huaj. Dhe kur futemi ne që jemi produkt bio shqiptar, do të thonë po presim që jemi drejt fundit. Pra do të thonë ka një nonsens me këtë fillimin e fundin, po ideja është ne do bëjmë sport deri për derisa ku japim rezultate dhe jemi në pjesë më të mirëve të botës. Pastaj për pjesën e peshkrinjës, pjesën e peshkrinjës është i vetmi sport që po merr medalje me paratrit, me trit dhe me triturit. Si gazetar sportiv, cilin sport tjetër njefti që të ketë dy sportista, njëri në vend 5 në botë dhe njëri në vend 7 në botë, dy. Se një, e vërtet. Nështë ta mund të gjesh. E vërtet. Po dy, edhe të ketë medalje arit për trit, si me Ertian Kofsha. Kofsha, në medalje botërore me inkilidatarjen, dhe nuk ma gjeja një sport tjetër. Pra e shë një tardhme të jo, sigur të ke. Momentalisht, duke pa këto rezultate, unë mund të them që është sporti me i sukseshëm. Pastaj ti mundesh me mëllan një mendim tjetër në qovë se ti ke rezultate dhe sporteve tjera, dhe mund të bësh një analizë ndryshe, qovë se ashtu po, qovë se nuk e shef me syrin tim. Por duhet pa pak të rezultate, para 3, 3, 3, qovë se shpeshkrit i arrin për para trit, ketë medalje, për trit, medalje, dhe për triturit në gjitha sportet, pra vërtën tjetë sporti me i sukseshëm, momentalisht. A duhet me shumë investim, a duhet me shumë vëmendje, në e trive, absolutisht që duhet, a duhet me tepër punë, në seleksionimin dhe që të kemi në vazhdimësi, unë jo pa qëllim të allash rastin Italis, që ka fillu puna 15 vite për para, dhe në vitit 2005-2006, kur ne vishim me trit, me 15 medalje nga Europiani i Slovakis, Italia nuk ishte asnjë medalje. Po sot ka ndryshu realiteti, ato kanë investuar shumë më tepër se ne, dhe ne kan marrim më pak, sepse është realitet që marrim më pak medalje, po prapë se prapë po marrim. E kanë dhënë, të falenderoj shumë që ishe në studion e zona 30, do të shihemi sërish besoj ndoshta në lidhje live nga Sofia në kampionatin Europian, dhe të uroj shumë suksese për të arritur Olimpiadën e Paris 2024. Faleminderit. Gjithashtu ju falenderoj dhe ishte tërsi. Mirë kemi mbritur kështu në fund të emisionit Zona 30 dhe për sot do të shihemi sërish nesër në orën 18:30 në RTS1 High Definition. Miru takofshin.